Mbrëm ka ndodhur paralelisht në arkun kohor të 20 minutave dy ngjarje kriminale, njëra në zonën e kombinatit dhe tjetra në rrugën Minepeza. Kjo e fundit bëhet më e rëndë jo për shkak, jo vetëm për shkak të bilancit, që është vdekja e një efektivi policie i cili kishte 20 vite që punonte dhe ushtronte funksionin e oficerit të policisë në patrullën e përgjithshme, por sepse ka ndodhur në ambientet e brendshme të komisariatit dhe që arma është krepur nga një koleg i tij, i cili kishte një eksperiencë prej një vite disa muajsh pranë patrullës së përgjithshme. Një ngjarje e cila ka ardhur për motive të dobta, por është me të vërtetë e dhimbshme, jo vetëm të flasësh në lidhje me atë çfarë ka ndodhur dhe bilancin e saj, por edhe për faktin se në radhët e policisë, për shkak të motivet të dobta, mund të ndodhin edhe ngjarje të tilla me pasoja kaq fatale. Është një konflikt i cili ka dyshime që e ka zëna fillën tek komunikimi jo korrekt dhe me fjalë etike midis dy efektivëve të policisë, ndërkohë që njëri prej tyre, më i riu, ka marrë armën në shërbimi dhe ka shkrepur në drejtim të kolegut të tij rreth 60 vjeç të identifikuar si Qaur Saliasi, ndërkohë që autori është vënë në pranga, efektivi i policisë së komisariatit nr. 3 është vënë në pranga dhe është marrë në pyetje në lidhje me ngjarjen. Ai ka pretenduar se është ndjerë i ofenduar jo vetëm në rastin e mbrëmshëm kur ka qenë duke të bërë edhe ndryshimin e turneve dhe instruktimet përkatëse për marrjen dhe dorëzimin e detyrës, por edhe gjatë ditëve të kaluara dhe kohë më parë kur ai ka pretenduar se veprimi i djeshëm ka qenë një akumulim i veprimeve të herpasheshme që janë vënë ndaj tij, por edhe drejtimit me fjalë denigruese. Pak më kështu ka pretenduar i riu.